Njërë të vërtetës, debatet e fundit në shtetë dhe bashkuarët Amerikës, jo thjesht për balik dhe me të të kandidatëve kryesorë sot të tëmë, zërës Kamala Harris, janë tjekur në mënyrë shumë pjesore, pa që ka se mozaiku medjave në Shqipëri është jeshtë dhe gënusti vafë. Kjo sepse tensionet e brëndshme në vend politike kam prevaluar mbi situatën në shtetet e bashkuarët të Amerikës. E çuditshme është mënyra se si palët të ndryshme janë qasur ndaj ardhjes së njëri apo tjetrit të kandidat. Ka në pjesën e opozitës shqiptare një frymë gjithmonë më optimiste për ardhjen e zotit Trump, sepse besojnë që ardhja e zotit Trump mund të dikoj në eqen e logradës të sotit kërishën, pa dhe një politike krejtë të rep kërsej për këtë të opozitës në Shqipëri, ndërkoj që majoranca është diska më e qetë, kjo përshkak sepse sotit Rama pak javë në parë në përmjet institucionëve dhe qeverisë të ti ka dhe më apësirë për një investim të familjes së sotit Trump. Një nga resortet, në falë, një nga vëndet më interesante turistike të Shqipërisë. Për tërpje se kënë Shqipëria dhe Serbia, këti kanë një qasje shumë interesante përse për këtë një smurisa së sjedhëve në shtetë dhe bashkuarët Amerikës. Dërsa në Kosovë është arë këtë qutitshmo, sepse ka një loj skepticizmu përse për këtë ardhjes së zotit të Trump, sepse zotit Trump ka qenë për zgjidhje parciale ekonomike në Kosovë, dhe kjo duke dhe nga lëvizjet e fundit të zotit të Kurti, që ka disa lëvizjet që mund të themi janë pak larkë boshtit të dialogut.